I atashuar pranë Partisë Demokratike që nga viti 2007, urbanisti Ardian Muka ka zgjedhur të kandidojë në 23 prill për të kryesuar Selim Blu të qytetit bregdetar. Në një intervistë për Adrianet, Demokrati Dursak tregon arsyet e kësaj vendimarrje, duke zbuluar më shumë mbi procesin dhe mbi vizionin dhe qasjen e tij në lidhje me të ardhmen e opozitës në mënyrë të veçantë të Partisë Demokratike Durrës. Partia Demokratike është një proces riorganizimi, riformimi, dhe ndërkohë po zhvillohen zgjedhjet për kryetar detësh. A do të jeni ju një nga kandidaturat për drejtuar Selim Blu të qytetit për kryetar? Po e merrni ju si televizion si anteprimë, po un kam plotësuar dokumentet dhe do jem një nga kandidatët për kryetarin e degës Durrësit. Dhe si do të jetë, le të themi, vizioni juaj në raport me të armën e PD-s që pastaj synon të marrë edhe pushtetin më tej? Po le të themi hapi i parë, çfarë do të ndryshojë gradualisht, duke qenë se ju do të jeni pjesëgas, pra keni një vizion tashmë për drejtimin e Partisë Demokratike të Durrës? Natyrisht, kjo është një vizion, por ajo që është më kryesorja për momentin për Partinë Demokratike është ajo që ne kemi theksuar gjatë gjithë i procesi reformimi, që është bashkimi. Është bashkimi i Partisë Demokratike, i të gjithë antarësisë, i atyre që për një zgjedhje të tyre bën një zgjedhje, por që shumica tregoi që zgjedhja e asaj pjese ishte një zgjedhje jo e drejtë, nuk po them e gabuar se secili është në drejtën e tij të bëjë. Natyrisht gjatë gjithë këtij procesi për zgjedhjesh në Partinë Demokratike, duke filluar nga seksionet, grup seksionet kanë qenë të gjithë të ftuar që të bëhen pjesë e këtij procesi, sikurse jam të ftuar dhe është një derë hapur edhe për zhvillimet që priten, pra si për zgjedhjen për kryetarin e degës, për kryesinë e degës dhe për kandidatët që do jenë pastaj për kuvendin kombëtar. Pra, si pikë kryesore, në opinionin tim, do ishte bashkimi i gjithë demokratëve në atë që është qëllimi ynë final. T'i japim qytetit, t'i japim nesër dhe vendit, Shqipërisë, një qeverisje siç qytetarët shqiptarë meritojnë. Një qeverisje të drejtë, një qeverisje për popullin, një qeverisje për njerëzit dhe jo për bandat, jo për monopolet. Ky do ishte hapi i parë, pra pjesa e përbashkimit. Unë e shoh PD-n e Durrësit, një PD të bashkuar, natyrisht, një PD të rinovuar, ku rinia do ketë një zë të veçantë në kapitull, ku plotësimi i gjithë strukturës me atë që do jenë nëse sekretariatet dhe departamentet, do jenë pjesë funksionale Partisë Demokratike për të përmbushur thash atë që është që janë qëllimet finalet një force politike. Natyrisht këtu do kemi për zgjedhje me garë, kjo është elementi kryesor në cilën Partia Demokratike reformuar është e vendosur, e kemi thënë që nga dita parë, ku proceset e votimit do zhvillohen me një antar një vot, përsa i takon për zgjedhjes kryesisë dhe për zgjedhjes që do bëhet në të njëjtën datë dhe për kuvendin kombëtar, do të jetë për me kuvendin degës, është një formulë tjetër aty, nuk është me një antar një vot, po votojnë kryetarët dhe sekretarët e seksionet dhe kryetarët e grup seksionet, të cilët janë përzgjedhur tashmë. Por, risia që ishte në lidhe me primaret, do të vazhdoj dhe do tjetë një tradit shumë e mirë, tash është një inovacion të cilën Partia Demokratike e ka vënë si standard, dhe unë jam shumë krenar dhe falenderoj që isha i pari i cili e kalova këtë test nga antarësia, dhe natyrisht ishte një burim frymëzimi për mu, për të vazhduar në rrugën e kandidimit edhe për pjesën e partisë. Natyrisht është edhe ajo votë masive qytetare, e cila ju dha Partisë Demokratike me zgjedhjet e datës 6 mars. Natyrisht neve nuk arritëm të fitonim, ishte
diçka që periudha ishte shumë e shkurtër, fushata ishte një fushat pak jo normale flasim, në ato kushte, natyrisht në qytet u lexua dhe çarja që Partia Demokratike kishte, dhe unë në analizat, në qofse natyrisht antarësia do gjykoj që unë t'jem kryetari i degës, në analizat që do bëjmë, neve do t'a lexojmë shumë mirë votën qytetare. Do t'a lexojmë shumë mirë dhe prej asaj ne do nxjerrim kush do t'jenë edhe objektivat, kush do t'jenë edhe mënyrën se si neve duhet të sillemi në raport me atë çfarë do t'i ofrojmë nesër, jo vetëm antarësisë, po edhe qytetit. Ndërkohë janë dy kandidatë të tjerë që kanë konfirmuar pjesëmarrjen në garë, kanë zgjedhur rrjetet sociale për të bërë nga gjerë ndjesë, kemi fjallën për Osman Stafën e Mudej i Gricarën. Si e parashikoni këtë garë duke patur parasysh dhe kandidaturat e tjera? Natyrisht do të jetë një garë, do të jetë një garë e fortë, do të jetë një garë reale, sepse të dy personat miqtë që ju përmendët janë figurat larta të Partisë Demokratike, jo vetëm në nivel lokal, po edhe në nivel nacional. Kemi parasysh që zoti Stafa ka qenë kryetar dege, gjithashtu edhe zoti Cara ka qenë edhe kryetar dege dhe deputet në dy mandate. Kjo do të bëjë që gara tjetë e bukur për mu. Me thonë drejtën, më pëlqejnë garat, sepse aty realisht arrin të kuptosh ku antarësia kërkon më të mirën. Kam bërë shumë gara brënda viteve, unë jam pjesë e Partisë Demokratike, nuk i trembëm gara, për kundrazi, i incentivoj, i shty të gjithë amtarët, të gjithë personat të cilat kanë dëshirë që të konkurojnë për pozicionet ndryshme në Partinë Demokratike, që të shkojnë dhe garas. Gara, kur fletë vota, gjithçka është e qartë, sidomos kur është me parimin pastaj një amtar një votë. Natyrisht, uroj që tjetë një garë leale, jetë një garë barabartë për të gjithë, ku neve gjitha kushtet për i kryojmë. Kjo ftesë, pavarësisht që është mbyllur si proces, sepse data 17 ishte data e fundit kur mund të lançonin kandidaturat, por është një ftesë për gjithë antarësinë që të bëhen pjesë e këtij procesi. Procesi do të zhvillohet me datë 23, pra të shtunën e kësaj jave, dhe do jetë pranë Pallatit të Kulturës, ku ndrejt atyre orarave që përcaktohen, besoj nga ora 7 deri në orën 6 apo 7 pasdite. Kjo do të shpjegojë procesi organizimit që do t'i përcaktoj dhe naturisht do njoftohen në kohë të gjithë antarësia për zhvillimet. Pra, një uroj sukses edhe dy kolegve të mi dhe tema dhe që fitoft me i miri. Pavarësisht rezultate, do t'jemi bashkëpunëtorë, më te si e shikoni ju të armë? Pra, nëse ju fitoni, do të bashkëpunoni me dy kandidatët për të janë antarësisë? Unë e kam treguar në gjithë periudën në cilën unë jam antar kontribus pranë Partisë Demokratike, që kam qenë bashkëpunus, kam qenë gjatë gjithë kohës me Partinë Demokratike, dhe kur them këtë me Partinë Demokratike, kam mbështetur në të gjitha llojet e zgjedhjeve, si ato lokale, ashtu dhe zgjedhjet parlamentare, kandidaturat e ndryshme të cilat kanë ardhur. Ka pasur rastet të cilat të kanë qenë të emruar, nuk kanë dalë nga baza, ka pasur rastet të cilat kanë dalë me garë. Themi që nga momentet kur Komisioni i Themelimit është në drejtim të Partisë Demokratike, standartet të cilat janë vendosur, janë standartet ku flet e vërteta, pra flet vota. Në këtë pik, unë uroj që ta demokratët të votojnë për mu dhe jap fjallën që, si që kam thonë edhe në për lançimet ndryshme, në për fushatën elektorale që unë zhvillohet, do gjenë një mik, do gjenë një demokrat vërtet, do gjenë një njeri i cili nuk i ka shitur dhe nuk do t'i shesi kauzët e tyre, një bashkëpunëtor ku në rrugtimet të cilat ne na presin, ato do t'jem të sigurt që neve do shkojmë drejt fitores. Emri juaj ka qenë propozuar nga antarësia në dy rastet, i pari që ka kaluar ai testi që thamë, ka të bëjë me kandidimin
kryetarbashkia dhe e dytë është kjo, pra për të kryesuar Partinë Demokratike Durrës. Për sa kohë zgjedhjet e zgjedhjet vendore për Durrësin, pra për kryebashkiat do të jenë pas një viti. A është kjo një formë për të hequr dorën nga gara e mëdhenjshme apo ju do të vazhdoni të synoni Bashkinë e Durrësit për sa kohë vini edhe nga një fushat suksesshëm? Ne po bëjmë një garë për drejtimin e Partisë Demokratike. Dhe unë jam i përqëndruar dhe i fokusuar të kjo garë. Natyrisht do t'jen demokratët e Durrësit ato që do vendosin pas një vitin, që ofse do vendosin gjithmonë që t'jetë kandidatura ime ajo fituese, do t'jen ata të cilët do përcaktojnë me vot, me primare, dhe vazhdimin për këto që thatë ju, pra në 2023-in për kandidatët të cilët do dalin për bashkin. Natyrisht në standardin e vendosur, Partia Demokratike në statut e ka të shkruar që në momentin kur fitohen, por dhe kur humben zgjedhjet lokale, kandidatura e kryetarit të partisë do të rifutet për votbesim. Pra për të vazhduar projektin, qofse demokratët do besojnë neve do fitoj kandidati i cili do dalje për zgjedhjet lokale, natyrisht aty do të vlerësohet dhe puna, kjo punë një vjeçare që kemi përpara deri në zgjedhjet më të afërta që janë zgjedhjet lokale. Kjo nuk heq dhe nuk përjashton asnjë nga ky proces. Sikurse thash, i bëj ftesë gjithëve që të na bashkohen për procesin të cilin neve jemi në këtë moment, na bashkohen ku demokratët me votë të shprehen si e gjata gjykojnë kush do të ishte figura më e mirë, më përbashkuese, figura më e pastër, figura e cila është fituese, ata gjykojnë që do të ishte fituese në përballjen e radhës që ne do kemi zgjedhjet lokale të 2023-shit. Në një intervistë për Radio Net për pak ditë më parë, kandidati Osman Stafa ka folur për marrëveshje në tavolinë në lidhje me këtë garë që pritet të zhvillohet. Po ju keni një qasje të tillë? Ka marrëveshje në tavolinë në lidhje me këtë garë? Nuk e di çfarë ka prezumuar me këtë shprehje zoti Stafa, megjithatë duhet t'i kishit bërë atij pyetjen. Marrëveshjet nën tavolinë dhe mbi tavolinë janë marrëveshje që unë, ne, demokratët, duhet lidhim njëri me tjetrin. Nuk ka marrëveshje nën tavolinë. Marrëveshjet janë sy për sy, marrëveshjet janë një shtrëngim dore, marrëveshjet janë një firmë që hidhet në dokumente për të kandiduar. Nuk shoh pse duhet të ketë marrëveshje nën tavolinë. Natyrisht në këto procese ka alianca, ka preferenca, ka marrëveshje, por nuk ka pse të bëhen nën tavolinë. Besoj që gjëja më e pastër dhe më e mirë është që ato të bëhen në dritën e diellit, duke u parë sy me sy. Them diçka që në qoftë se ne jemi deri ku kemi arritur deri sot që nuk fitojmë prej 22 vitesh bashkinë, nuk kemi fituar dhe atë çfarë neve realisht meritonim për pjesën e zgjedhjeve parlamentare, mund të ketë pasur dhe nga këto lloj marrëveshjesh. Nuk vej dorën në zjarr, por standardet e reja të cilat janë vendosur thash nga momenti ku është komisioni i rithemelimit që e drejton dhe jo ish kryetari, këto gjërat janë të pastra. Pra, në momentin që kalon gjithçka në institucionin e votës, votës lirë të antarësisë, marrëveshjet që bëhen nën tavolinë nuk kanë në vlerë. Ju folët për bashkim, po në fakt në Durrës duket sikur situata ka ngjecur, ka mbetur në vend më rrallë, sepse ka një tjetër qasje nga ajo dhe themi zyra që një më parë Partisë Demokratike dhe nuk ka përpjekje për bashkim. Apo ne nuk i shohim dhe ka përpjekje për bashkim në Demokratët Durrësa. Flasim gjithmonë nga një rang komisioni rithemelimi dhe nga ana tjetër ajo që njihet edhe si pjesa mbështetëse e ish kryetarit Basha. Ne kemi qenë në një proces shumë dinamik, ku filluam një proces i organizimi, unë ndërpre, sepse ndërhyn zgjedhjet lokale, flasë për Durrësin, u vazhdua me procesin e riorganizimit degës dhe kemi hyrë në procesin e zgjedhjeve të niveleve të larta drejtuese. Pra,
gjatë kësaj periudhe ku të gjithë antarësia dhe drejtuesit që janë marrë me organizimin kanë qenë kaq intensiv duke u marrë me këto procese, nuk është lënë për asnjë moment pas dore dhe pjesa e po themi tratativës për të tërhequr dhe atë pjesë që nuk ishte pjesë e këtij organizimi për një zgjedhje tyre. Thash gjatë gjithë kohës kanë qenë të ftuar si nëpërmjet lajmërimeve që janë bërë në faqen zyrtare të Partisë Demokratike, nëpërmjet Facebook-ut, nëpërmjet mesazheve që janë dërguar, si dhe telefonatave, ku e gjithë antarësia është lajmëruar për të bëhet pjesë e riorganizimit të degës. Natyrisht ka dhe bisedime që zhvillohen edhe në nivel privat me pjesën, me drejtuesit që kanë mbetur për momentin në selinë e degës, ku unë uroj që me këtë rast, pra me rastin e zgjedhjeve që ne po bëjmë, të bashkohen këtij procesi, sepse nuk ka gjë më të mirë, vazhdoj ta përsëris, ku me votë lirë secili të shprehen për atë që do jenë nesër drejtuesit e degës. Gjerastin thashë të bëjë thirrje që të bashkohen me procesin, si kurse i ftoj prapë gjithë demokratët që me datën 23 prill të bashkohen në këtë fest të madhe demokracie, unë kështu e konsideroj për vete, pavarësisht që është një garë, po uroj që tjetë një garë e drejtë dhe një garë e bukur. Nëse rezultoni fituesi kësaj gare, do të drejtohemi Partinë Demokratike Durrës nga ku? Nga selia që është përdorur deri akoma më parë apo do të ketë ambiente të reja? Natyrisht neve kemi selinë e degës, ku është normale, është e moralshme, është e drejtë, është juridike që kryetari i ri ta drejtojë nga selia ku neve jemi prezent. Pra ku jemi në selinë e Partisë Demokratike. Çka do të thotë nga selia që njëjtë? Normal, ajo është selia, nuk ka seli tjetër Partisë Demokratike, ka pasur zyra elektorale, por selia është një. Dhe unë uroj që ata të cilët për momentin janë të ngarkuar për ta ruetur, për ta konservuar, për ta drejtuar, jo, sepse drejtimi është, jam tjerë organizmet të cilat nga momenti kur kuvendi degës më datë 11 dhjetorë është shprehur, ne jemi gjithë barabartë, jemi gjithë antarë thjeshtë, duke përjashtuar thjeshtë kryesinë e degës e cila nuk u penalizon dhe nga ai proces. Komplet pjesa tjetër ne jemi gjithë të barabartë, ku u hapëm dyrë për një gardë barabartë mes palëve. Pra ndaj them që nuk shof në një penges që kryetari i ri me strukturat e reja të zgjedhura nga data, pas datës 23, të jenë në selinë e Partisë Demokratike. Ju e ftuat disa herë nga demokratët për antarësinë të bëjnë pjesë e procesit dhe pak a shumë fatet dhe arsyet pse duhet t'i votoj. Cilat do t'jetë moto juaj e punës? Moto ime e punës do jetë t'i japim demokratëve atë çfarë realisht i takon, por i ka munguar gjatë gjithë kësaj periudhe. A keni besim që do të rikthehet Partia Demokratike në pushtet së shpejti, apo do duhet të presë të mandat ka dhe Natyrisht kjo varet nga mënyra se si ne do të performojmë, nga mënyra se si ne do të i afrohemi qytetarëve, nga propozimi ynë dhe nga perceptimi që qytetarët do kenë për PD-n e riorganizuar, për PD-n sa të reja dhe aqë dhe të vjetër, dhe aqë dhe tradicionale, aqë dhe konservatore. Natyrisht, unë e kam thënë dhe bashdoj të them në eksperiencen që kryova nga zgjedhjet lokale, qyteti ka një kërkes për ndryshim. Ka një kërkes për ndryshim të cilën e ka shprehur mjaft qartë në shumë raste, në gjitha shtrëngimit e duarve që unë kam bërë, por të ke fundit unë jam i parimit që vota fletë. Qyteti foli me votë dhe në atë rast neve duhet bëjmë analizën dhe të kuptojmë ku ne kemi çaluar. Kemi çaluar në atë që ofruam, kemi çaluar në atë që ne propozuam në mënyrën se si neve ju ofruam qytetit. Pra flas për pjesën e organizimit degës dhe si u perceptua PD-ja nga qyteti. Natyrisht
Tash çdo forcë politike ka një nga qëllimet e saj është që të kthejë të forcë politike ta kthejë dhe ta vendosit në pushtet. Kështu që një nga detyrat kryesore të kryetarit, të instrumentave të cilat ai do përdori, të forcës politike me gjithë mekanizmat që ajo do nxjerrë dhe do propozojë, është që këtë forcë politike, Partinë Demokratike, ta vendosi sa më parë në pushtet. Pra, kur them sa më parë, mos presim edhe kohët normale, pra pas 4 vitesh, 3 vitesh e diçka sa i bjen për zgjedhjet nacionale, ndërkohë që zgjedhjet lokale, besoj që jemi në port, sepse besoj në prillin tjetër, pra flasim për një distancë një vjeçare, kohë e duhur që Partia Demokratike, Lega Durrësit, i duhet për të përmbyllur procesin organizimit, për krijimin e gjithë strukturave të reja të saj, si dhe për të aplikuar atë çfarë neve do t'i propozojmë qytetit. Pra, idetë, moralin, fytyrën e re të cilët neve do t'i ofrojmë qytetit. Ju uroj sukses dhe ju falenderoj për intervistën. Shumë faleminderit juve.